Kryeqeveni i Kosovës miraton ligjin për veteranët. Ambasadorja Jacobson takon liderët kosovar. Përkujtohen dëshmorët dhe martirët e 3 prillit. Për herë të parë, agrokartel për fermerët kosovar. Merni agrokredi dhe përfitoni agrokartelën unike në treg, që ju mundëson bjerit e inputëve dhe pajisjeve bujtësore me këste me 0% interes deri në 6 muaj grace period. TEB, bank për një bot në lëvizje. Buk, si në shtëpin tuaj. Orex, knatësia e gatimit. U i lupeten. Distributori dyerve dhe dritareve nga brendet më të njohura gjermane. Dyer të blinduara me cilësi dhe siguri të lartë, si edhe shitjen e laminatit gjerman. Adresa në Veternik Prishtinë, në magistralin Ferizaj Prishtinë, si edhe në Gjilan. Në seancën e sot me të kuvendit të Kosovës, u miratua në parim projekt ligji për zgjedhjet në Kosovë, i cili pas shqyrtimit të parë u procedua për në faza tjera të shqyrtimit. Edhe pse ishin paralajmëruar ndryshime që do të përmirësonin procesin dhe do të evitonin mundësit e manipulimit me votën, diskutimet të nxorën në shesh se në këtë projekt ligj nuk ka ndryshime thelbësore nga i kaluari. Deputeti Arsim Bajrami nga Partia Demokratike e Kosovës tha se pavarësisht pritshmërisë, sistemi zgjedhor mbetet thuajse i njëjtë, mbetet një njësi zgjedhore dhe mbetet sistem proporcional me lista të hapura. Edhe pse shpreu për krajin e grupit parlamentar të AK-s për kalimin e këtij ligji, Ardian Gjini vuri në pa dyshimet e veta ndaj ndryshimeve të propozuara në këtë projekt ligj. Kritika të ashpra ndaj këtij projekt ligji kishte deputetja nga radhët e vetëvendosjes Albulena Haxhiu, e cila shprehu shqetësimin për futjen e të dispozitave pa vendim të Komisionit për Legjislacion. Pohimet e deputetës Haxhiu i mohoi Arben Gashi nga Lidhja Demokratike e Kosovës, një herë kryetar i Komisionit për Legjislacion. Projekt ligji për zgjedhjet në Kosovë u miratua në parim me 44 vota për, 18 abstenime dhe 2 vota kundër. Me 73 vota për dhe asnjë vot kundër, Kuvendi i Kosovës ka miratuar ligjin për veteranët e luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Pro ligjit votuan deputetët e PDK-s, AK-s dhe deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje. Deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës braktisën seancën para votimit të ligjit, pasi që dy amandamentet e propozuara nga grupi parlamentar i LDK-s, që në ligj të përfshihet edhe Farku dhe Ministria e Mbrojtës e qeverisë në ekzil, nuk u përkrahen nga deputetët e partive tjera. Ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, Tracy Ann Jacobson, është takuar sot me Hashim Thaçin, Isa Mustafën, Ramush Haradinaj dhe Bexhet Pacollin. Në këtë takim, ku ishte i pranishëm edhe përfaqësuesi posaçëm i Bashkimit Evropian, Samuel Zhbogar, është arritur pajtueshmëria për vazhdimin e mandatit të Ulexit me disa ndryshime në kompetencat e këtij misioni. Është diskutuar edhe për themelimin e gjykatës, nga e cila kërkohet për të trajtuar krimet që pretendohet se kanë kryer pjesëtarët të UÇK-s gjatë luftës së fundit në Kosovë dhe sipas KTV-s, nëse Kuvendi i Kosovës nuk është i pajtimit për të vendosur hapin e këtij tribunali, atëherë për këtë do të vendos Këshilli i Sigurimit i OKB-s. Gjatë takimit të sotëm të liderëve në rezidencën e ambasadorës Jacobson, nuk është biseduar për zgjedhjet parlamentare në Kosovë.
Në 33 vjetorin e rënjës heroike, në fshatin i Kadinu përkujtua dëshmori i kombit Riza Matoshi. Për të ndëruar jetën dhe veprën e këtij dëshmori, emrin e të cilit e mban shkolla e këtij fshati, ishte organizuar një program artistik. Drejtori i shkollës Riza Matoshi, Bahri Hyseni, tha se ky institucion me krenari po e mban emrin e këtij dëshmori. Me këtë rast, Hyseni e rikujtoi veprën e Riza Matoshit, si dhe ditën kur ai ra për këtë liri. Si ri ai ra në kontakt me literaturën patriotike të kohës, e cila ndikoi shumë në ngritjen e vetes kombëtare dhe me një pozitë të vështirë të popullit shqiptar të Kosovës. Andaj, ngjarjet e marsit 81, Riza Matoshin e gjetën të gatshëm që të angazhohet me tërë qenjet e tij në demonstrata gjithë popullore të qytetit tonë. Kështu, Riza Matoshi, para se të dinin punëtorët e fabrikës, në demonstrata ju drejtuam me një fjalim të zjarrt, duke i ftuar të gjithë ata që të bashkohen popullit kryengretës Ferizajas, i cili zakoqen nga forcat paramilitare serbe. Riza Matoshi kishte qenë në ball të popullatës liridashe Ferizajse me rëthim, derisa goditet nga plumbat e policisë kriminale serbe, duke rritur edhe një numër të dëshmorëve në pranverën e madhe të vitit 81. Dëshmorin Riza Matoshi në këtë përvjetor të rënjes e kujtojnë me shumë respekt edhe drejtues të shoqatave të dalë nga lufta. Unë kam një pretendim të veçantë për Rizën, sepse Rizën e kisha nxans. Riza Matoshi e kujtoj si nxans dhe do të mundohem me përshkru pak. Ishte një djalë 14-15 vjeçor atëherë, te i cili që atëherë unë kam vrejt tiparët altruistit e ti, shpirt mirë, trem, i guximshëm. Besnik, i patrembur, i kam vrejt të tipore, dhe ato tipore të ti u materializuan në vitin 1981 me 3 prill, kur u përbal drejt për drejti me hordhit qetnike serbe. Ti përshëndes familjen Matoshi dhe ti uroj për birin e tyre që i ka dhënë ti shteti këti kombi. Ne vërtet ndjehemi krenar që kemi pas djem si Riza Matoshin, dhe kemi shumë me shumë djemë të mirë që i dhanë shumë këti vendi dhe këti qyteti. Ne si Ferizaj kemi primatin dhe ndihemi shumë krenar që kemi primatin të udhëheqim shumë procese politike dhe që ka ndodhë në nivel të Kosovës, do të thotë që janë nisë nga Ferizaj dhe pas të janë shti në përgjith Kosovën e më gjërë. Ndërkaq, familjarët e Riza Matoshit ndihen krenar që emri ti mbetet i paharuar dhe po kujtohet nga i tërë qyteti. Me gjithë dhimbjen që kemi, me këtë ditët e shkullës dhe rënjën heroike të dëshmuar Riza Matoshi 33 vjetorin, të thonë me ndimin e komunitetit, organeve komunale, drejtori shkullës, nxënësa më të ndëmë se na i kanë lehtësuar dhimbjen, këtu që do të kemi të letë dhe për kemi të letë me përjetu këtë ditë. Gjyshi, Riza Matoshi, trimi madh me fletë, Kosova heroika, së harëm për jetë. Gjyshi im Rizahu, edhe jetën për liri, për të rojën shqiptare dhe për pavarësi. Lakdio Riza Matoshi, me lullën bivar, dhe të kujtojmë ty sa të jemi gjallë. Fshati Gaçk në komunën e Ferizajt përkujtoi sot 5 martirët dhe 2 dëshmorët e vet në 15 vjetorin e rënjes së tyre. Kryetari i këtij fshati tha se 3 prilli është ditë e dhëmbjes dhe krenarisë, derisa ka edhe mlef ndaj okupatorit që kishte për qëllim shfarosjen e shqiptarëve në të gjithë Kosovën. Sot është një ditë edhe gëzimi që i përkujtojmë 15 vjetorin e tyre, por është edhe një ditë hidhërimi ndaj serbëve që na kanë bo të gjithë këto të këshia në këtë trev, tonën të Goshkës. Ne ka morë matë doshorit tu, ne ka morë babalort, ne ka morë babën me dy djemë. Shka do të thotë, kjo është një mizorje ndaj sërve që kanë bo në fshatin tonë të Goshkës. Goshkë është fshat i vogël, mirë po e ka pagu jashtëzakonisht shtrejt këtë ditë sotë që na sot pekzojmë dhe pe manifestojmë lirë shumë qëtu në fshatin tonë. Familjar të dëshmorve dhe martirve thonë se dita e kopshme e 3 prillit të vitit 1999 i mori më të dashurit, ndërsa sot, pas 15 viteve, ata porosisin që të mos i harrojmë se kjo do t'i vras për të dytën herë. Sa i përket për sot,
jam i lumtën që i përkujtojmë, që nuk i harrojmë, se janë harru një kohë një 5-6 vite, nuk janë përkujtu. E kam një thonje dë vojzës një kibe Kelmendit, përkujtori në Bajram Kelmendit, të shko vëro një erë, na mos të vërosim për zdyti. Për këtë laj, mas 2 muaj e gjysë jam konë Shqipni, se në kanë përzanë më krejt, e mas 2 muaj e gjysë jam këtë kështë, këtë morë, a tërë ku këmina borë, i këmë po krejt, që këna të të këtë me shaminja, a tërë këmë di që më kanë një. A i këmë lyë, ku i kam këta bobe, dhe vazni, ta na mos di që kam të kanë zonë. Më vojë jam nuk o nërë, vëlla kur si arrej, diri që këtë tonë nuk i arrej kur. Dëshmorët dhe martirët e Gaçkës u përkujtuan edhe përmes një programi artistik, ku nxënësit e shkollës së këtij fshati recituan poezi dhe shfaqen një program para të pranishmëve. Sot nuk është vetëm që se shumë shpesh po ju them. Edhe pse ende nuk janë shpallur zgjedhjet nacionale, lëvizja vetëvendosje ka nisur një turnen në për komunat e Kosovës që ta prezantoi programin e vet qeverisës për nivel qendror. Si pas zyrtarve të vetëvendosjes, ky subjekt tani më ka dëshmuar se është alternativa më e mirë qeverisëse, e këtë gjë e ka bërë për mes kreut të Prishtinës Shpend Ahmeti. Do të shihni dhe do të avlerësoni dhe vetë, do t'i dim këto fjali dhe mesajët shkurta në mënyrë që se cilit jetë në gjendje që të bëjt debate me kënd takohet për këto, sepse janë parimet të drejta, parimet mira. Dhe natyrisht Kosova mund të zhvillohet, sepse nuk jemi atë shteti para si fundit me këto resurse, me këta njerës që e ka qu venim për para, e natyrisht synimi jonë i fundit është që përmes zhvillimit Kosovës të arrijmë edhe synimin përfundimtar të bashkimit tonë kombëtar që aq shumë gjenerata e kanë dashur dhe e dojnë. Lideri i lëvizjes vetëvendosje, Albin Kurti, tha se të tjerat subjekte së pari po e paraqesin kandidatin për kryeministër, e pastaj i përshtatin programin liderit, ndërsa subjekti i tij së pari po e paraqet konceptin e pastaj do ta shpall kandidatin. Lëvizje vetëvendosje vlen saksisht e kundërta. Ne e kemi konceptin ton politik, e kemi alternativën ton qeverisë, dhe se cili prej aktivistëve, të më përfshi edhe mu si kryetar të lëvizjes, ne i përshtatemi këti koncepti e kësaj alternative. Shteti i së drejtës, shteti zhvillimor dhe shteti social janë të lidhura bashkë, sepse ne duam edhe drejtsin që e garanton shteti, edhe ekonomin e bazuar në prodhim, por edhe barazin shoqërore që arrihet me politika sociale. Kurti dhe zyrtarë të tjerë të vetëvendosjes thanë se po e prezantojnë alternativën e tyre qeverisëse në Ferizaj me njëherë pas Prishtinës, sepse ky është vendi i dytë në Kosovë ku subjekti i tyre ka gjetur mbështetjen më të madhe. Si pas një hulumtimit të Asociacionit Rinor për të drejtat e njeriut në Lipjan, femra në këtë anë është e diskriminuar dhe shumë pak e përfshirë në organet vendimarse në për institucionet lokale. Përfaqësues të kësaj OEQ-e, thonë se përfaqësimi i kënaqëm i femrave është vetëm në dy institucione lokale, në degën e gjykatës themelore dhe në shëndetësi. Kena për hulumtimin rezultatet sa punëtor janë për çdo institucion veç e veç. Kemë varet për institucionit. Në përshemen në ekzekutiv është problem që në përfasime shumë i vogël. Legislativ falë ligjit për zgjedhje që është kuota 80% përfasimit gjinisë femërore, kemë një përfasim të mirë. Përshemen në institucionet arsimore në pozitat udhëhese kemë shumë pak. Për 29 pozita udhëhese institucioneve shkollore, kemë vetëm 2 drejtoresha shkollave, që do të thotë të bi 1% shumë e ullë të përfasimin të gjenis femërore në pozita udhëhese në për institucione arsimore. Në anën tjetër, zyra për barazi gjinore në komunën Lipjanit nuk e sheh problemin në punësimin e femrës, por në pozitat udhëheqëse. Si pas koordinatorës e kësaj zyre, femra duhet të jetë më e guximshme për të marë përgjegjësi. Me gjithate e shofim në një përmënyre një përparim në këtë drejtim. Me gjithate, sa i nënë, kur të shqyqojmë nënë në tjetër, edhe në shëndetësi, edhe në arsim, e ndë ka nevoj për një të në vendim marve. Përsa i përket numërit të përfshirjes mësuareve,
ajo e përfshirë, faktikisht është e përfajsume me 30%, po në aspektet ndryshë në kërqyria, është edhe në disa institucione, është edhe në mbi 30%, me gjithate në vendim marrë është e nevojshme që të punot në këtë drejtim dhe të kemi një temel me përfajsim më nivellit lartë saj për këtë vendim marrës. Si pas Asociacionit Rinor për të drejtët e njeriut në Lipjan, për këtë gjendje ka faj edhe vetë femra. Gjatë diskutime në trejza në Bollakët u fajsua dhe vetë gjenia femrore që cila nuk është aktive për të marrë një rol ma aktiv në pjesëmarrje në institucione vendimarrëse në komunën e Lipjanit. Përveç kësaj është edhe obligime shtesi ka si gjeni femërore që ka obligime shtesë për shumë në familje. Si pas regjistrimit të fundit të populatës në Kosovë në vitin 2011, komuna e Lipjanit ka rrëth 57.600 banor, ndërsa rrëth gjysma e tyre janë femëra.